Shikues të nderuar, përshëndetje, do jemi së bashku në edicionin informativ këtu në ekranin e kanalit 7, ku ndër të tjera do të ndiqni. E gjithë vëmendja sot në mbrëmje tek ferma VIP, produksioni unik në Vision Plus e Trinx sjell 16 personazhe në sfidë me jetën e fshatit. Një 36 vjeçar u plagos gjatë një shkëmbimi zjarri në Shijak, një person qëlloi me breshurin ndaj biznesit të dy vëllezërve, përgjigjen me armë. Tre trafikantë tentojnë të shtypin me makina agjentët e antidrogës, por njëri prej tyre plagoset nga policia. Sekuestrohet 1 kg kokainë. Kryeministri Albin Kurti publikon një video të ushtarëve serb farepranë kufirit me Kosovën, Serbia kërkon të shkaktoj provokime. Vjoj më gjërësisht me lajmet për ditën e sotme. Dita e shumë pritur erdhi, sot në mbrëmje në Vision Plus dhe dy kanale të platformës Trink, nis transmitimi reality show më i ri Ferma VIP. 16 konkurent, personazhet e njohur të artit, medias dhe spektaklit, janë gati të nisi një gartë i jashtëzakonshme me sfidave të natyrës dhe jetës së fshatit. Ferma VIP tashmë është gati të presë 16 banorët e saj të parë. Në këto ambiente, do të marrë jetë një realiteti jashtëzakonshëm, ku protagonistët do të garojnë në rrethana krejtësisht të reja, për ata vetë, por edhe për publikun shqiptar. Mbrëmjen e sotme në orën 21, nga kjo sken, Vision Plus do të përcjellë të gjitha dimensionet e një spektakli prestigjoz që mban peshën e një patente ndërkombëtare me sukses të garantuar. E shpërndarë dhe realizuar në më shumë se 50 shtete të botës, 30 prej të cilve me edicionet të përvitshme, duke nisur nga viti 2001, Ferma VIP për herë të parë do të jetë pjesë edhe e realitetit shqiptar. Për këtë sipërmarrje unike, puna ka nisur prej muajsh e në ndrejtimin e producentes Holta Dulaku, tani po realizohen detajet e fundit për mbrëmjen e sotme. Ky reality show vjen për herë të parë në Shqipëri dhe do të transmetohet 24 orë në 7 ditë të javës në dy kanale të dedikuara në platformën Trink. Ndërsa duke filluar nga sot, çdo të hënë dhe të premte, nën moderimin e Fjoral Baponarit dhe Bes Kallakut, shqiptarët do të ndjekin primin në Vision Plus me momentet kulminante të showt. E normalisht, e jashtëzakonshme do të ishte edhe vëmendja mediatike dhe publike ndaj edicionit të parë të Ferma VIP. Emrat e lakuar si konkurent potencial kanë pushtuar faqet e showbizit, kronikës roz dhe jo vetëm, duke u shndërruar në kryefjalë të padiskutueshme të jetës publike, jo vetëm në Shqipëri, por edhe në rajon e më gjerë. Të gjithë janë kureshtar të zbulojnë sjelljen, reagimet, përballimin e sfidave e të tjerë. Prej javësh gjithkund flitet për Fermën VIP. Sa më i madh interesi publik, aq më kujdes ka treguar produksioni për të mos zbuluar elementet e surprizës. Me sa duket, gjithçka është menduar të lihet në dorë natës së madhe të premierës së sotme, çka garanton audiencën e lartë. Pjesëmarrësit në këtë reality show do të jenë fermerët më të rinj të Shqipërisë, që do të merren me rritjen dhe mbarështimin e kafshëve, do të punojnë tokën, do të bëhen bujqe blegtor e do të përballojnë sfida të pajetuara më parë. Një aspekt ky që do ta bëj këtë reality absolutisht më interesantin për të ndjekur, pasi në fermën e VIP-ave asgjë nuk dhurohet, gjithçka duhet fituar me mund, që nga ushqimi deri tek vetë jetesa e përditshme. Njerëzit do të shohin të preferuarit, të dashurit e tyre në një dimension të pamenduar, më pranë tyre, më pranë jetesës së përbashkët, në kontakt të ngushtë me kafshët dhe natyrën. E në këtë fermë sfidohet njeriu dhe personazhi, sfidohet rezistenca fizike, durimi, aftësia për të mbijetuar, për të përshtatur, për të jetuar e bashkëvepruar në komunitet. Ferma VIP është një eksperiment shumë dimensional që i zhvesh konkurentët parashikuesit, që i zhvesh ata nga petku i jetës së përsosur dhe shkëlqimi i botës mondane. Një kalimtar është plagosur këtë të premte nga një shkëmbim zjarri që ndodhi në Shijak.
Një person që lloi me breshëri ndaj biznesit të dy vëllezërve, ndërsa këta të fundit ju kundërpërgjigjen me armë. Policia ka identifikuar autorin dhe ka shpallur në kërkim. Një dyqan që trakton pjesë këmbimi dhe aksesor për makina është qelluar me breshëri plumbash në gjavzotaj të Shijakut para dite në kësaj të premteje. Nga të shtonat është plagosur aksidentalisht një person që po kalon të rastësisht në zonë në momentin e ngjarjes. Burimet e policisë së Durrësit bëjnë të ditur se nga të shtonat me armë zjarri drejt ndërtesës që trakton pjesë për makina, është plagosur 36 vjeçari Enidor Dedja. Ndërko autori ngjarjes është identifikuar me njëherë, a ju është Arbër Hoxha, 30 vjeç. Autori ka pasur një konflikt me pronarët e këti biznesi, vëlezri Domi gjatë mbrëmjes së djeshme dhe këtë të premte kishte shkuar për të seruar, por në fund me syre ka patur shkëmbim zjarri. Ende nuk dihet motivi i konfliktit, por paraprakisht dyshohet se ai lidhet me një grindje të ndodhur për shkak të aktivitetit që zhvillonin vëllezri Domi. Ndërkohë, plumbat e shkrepur në drejtim të biznesit kanë kapur edhe xhamin e një autobusi që ndodhej i ndaluar dhe fatmirësisht nuk kishte njerëz brenda. Policia nga ana tjetër ka ngritur disa postobloqe për të kapur 30 vjeçarin Arbër Hoxha, i cili menjëherë pas ngjarjes u largua me shpejtësi. Një operacion antidroge për paksa nuk përfundoi në tragjedi. Një trafikant kokaine bashkë me dy shokët e tij tentoi të shtypte me makinë tre agjent që ishin në aksion për kapjen e tyre. Në IKSI por kreu i grupit të drogës është plagosur nga policia. Ai rezulton të jetë Neo Sulejmanaj, kryetar i shoqatës së transportit ndërqytetas. Ky është Eneo Sulejmana, i dyshuar si furnizues kokaine, i cili mbeti i plagosur gjatë mbrëmjes së të njëjtës gjatë një operacioni të antidrogës të Tiranës për goditjen e grupeve kriminale. Në makinën tip Volkswagen Tiguan që drejtoi nga Sulejmana ishin edhe dy persona të tjerë, Shkëlqim Ostreni dhe Igli Begaj. Antidroga prej muajsh e kishte në përgjim dhe ndjekje grupin kriminal që dyshohet se furnizonte me kokainë persona të tjerë të lidhur me ta. Aktiviteti i tyre shtrihej në disa zona të ndryshme të Tiranës, por bazën e kishte në zonën e Xhamllikut. Sulejmana, i cili është edhe kryetari i shoqatës së transportit ndërqytetas, ndodhej në afërsi të rrugës së Kavajës bashkë me dy persona të tjerë që u arrestuan kur pritej të shpërndanin lëndën narkotike, 1 kg kokainë që u sekuestrua nga policia. Në momentin që efektivët janë afruar dhe kanë tentuar t'i arrestojnë në flagrancë, ata nuk janë bindur urdhrit të policisë. Madje drejtuesi i mjetit, Eneo Sulejmanaj, i ka dhënë gaz mjetit dhe ka tentuar t'i shtyp policët. Fatmirësisht, efektivët nuk kanë mbetur të lënduar, por në këto momente, arma e njërit prej agentëve është shkrepur në mënyrë të pavullnetshme. Për pasoj, Sulejmanaj ka mbetur i plagosur lehtë. Ai është dërguar menjëherë në spital ku ndodhet jashtë rrezikut për jetën. Ndërkohë, agjencia e mbikëqyrjes policore ka nisur hetimin për ngjarjen. Deri më tani rezulton se efektivët nuk kanë bërë shkelje, pasi atyre ju është rrezikuar jeta dhe ishin në kushtet e vetëmbrojtjes. Një 24 vjeçar që kishte fshehur minat në trup u arrestua nga policia e Lezhës këtë të premte. I riu po udhëtonte me makinë nga Fushkruja në drejtim të Lezhës, në momentin që u ndalua nga policia në afërsi të Milotit për kontroll fizik. Atij u gjetën të fshehura në trup dy mina me telekomandë për shpërthim në distancë, të cilat kishte si qëllim t'u ashiste grupeve kriminale. Policia ka dyshime se 24 vjeçari montonte vetë minat, ndërkohë që vijojnë hetimet edhe për persona të tjerë të dyshuar si të përfshirë në këtë aktivitet kriminal. Komisioni i Reformës Zgjedhore duket se e ka mbyllur misionin e tij. Socialistët dhe Demokratët e Bashës nuk gjetën dot dakordsinë për ndryshimet ligjore, duke fajsuar njëri tjetrin. Damian Gjiknuri dhe Engeleda Libejek nuk do t'i duhet më të bashkëndajnë trojezën e Komisionit për Reformën Zgjedhore, pasi ajo u mbyll ashtu siç ishte parashkruar, zero produkt politik. Propozimet e socialistëve dhe demokratëve të Lulzim Bashës nuk u përputhën, secili qëndroi në llogoren e tij, duke mos i dhënë zgjidhje ligjore rekomandimeve të OSB e Odir dhe dy vendimeve të gjykatës kushtetuese për votën e diasporës dhe Herësin. Palët kanë qëndrime ndryshme për disa nga çështjet që kanë bënë me rekomandimet e Odirit apo më keq akoma me çështje që nuk kanë as pjesë rekomandime, por që një pjesë e opozitës ka insistuar që ato të jenë të përfshira me SSB-n. Sinjali i parë ka qenë që në dhjetor të 2022-shit, kur ne depozituam paketën e parë që adresonte rekomandimit e Odirit, shitblerja e votës, mos përdorimi administratës, mos përdorimi i bandave patronazhiste, e bën këtë edhe me paketën e dytë
të 15 nëntorit kaluar për listat e hapura për Shqipërinë zonë votën e diasporës. Damian Gjiknuri me gojën e vetë tha nuk duan të bëjmë asnjë ndryshim. E treta që i vuri ka pak është pazari që kanë bërë, gjasë me për të krijuar një tjetër dialog. Pasi dy bashkëkryetarët i bëjnë me dije kuvendit arsyet e dështimit, fati zgjedhores pritet të përcaktohet në grupin e posaçëm që do të ngrihet brenda komisionit të ligjeve. Ende pa u vendosur deputetët që do të udhëheqin diskutimet për ndryshime në kodin zgjedhor, PS dhe rithemëlimi do të kenë përfaqësi të barabartë. Synimi i deklaruar është që ndryshimet në ligjin elektoral të bëhen me mirëkuptim. S'është vetëm rithemëlimi në sallën e kuvendit, janë shumë grupime politike të cilët natyrshëm do të kenë zërin e tyre dhe vullnetin e tyre. E rëndësishme është të ngrihet një mekanizëm diskutues në kuvend dhe ku të gjitha palët natyrshëm do të japin mendimet e tyre dhe nëse do të kemi një konsensus që arrin numrin e votave të caktuara, propozimet për adresimin e rekomandimeve do të ecin përpara. Pjesë e mirëkuptimit mes PS-s dhe PD-s së Sali Berishës nuk do të jetë ajo e Lulzim Bashës. Tu nuk kam histori, pastaj hajde të fillojmë të mbledhemi me dyert të mbyllura, të bëjmë një pazar, të bëjmë jashtë një dialog për të mbyllur listat dhe për të ruajtur karriket. Për të ruajtur dignitetin individual, unë do ta ruaj deri në fund, po edhe për të shërbyer interesin publik, për të mos u bërë pisë në këto dialogje dhe në këto marrëveshje okulte, pazare okulte. Thuaj se një vit nga parlamentaret e 2025-s mbetet për të parë nëse PS dhe rithemëlimi do të merren vesh për hersin, depolitizimin e administratës zgjedhore apo për mënyrën e regjistrimit, votimit dhe llogaritjes së votës së diasporës. 22 mars i shënon festën e Sultan Nevruzit. Bektashin të mblodhën në ambientet e kryegjyqatës, ku ruan njëri tjetrin për më shumë mbarësi e solidaritet. Besimtarët Bektashin kremtojnë festën e Sultan Nevruzit, ditën në të cilën ka lindur Imam Aliu e që vjen fill pas ekuinoksit pranveror, duke simbolizuar rigjallërimin e jetës fizike dhe shpirtërore. Ritualet fetare u shoqëruan me lutjet për një të ardhme më të mirë, zemra të mbushura me besim dhe më shumë dashuri për njëri tjetrin. Po besoj që kjo është një ditë e cila evokon për më shumë shëndet edhe të mira për gjithë familjen edhe për shoqërinë edhe për vetë personat, kështu që besoj që për çdo qytetar që ka ardhur sot për të uruar Novruzin tek besimtarët, është një ditë e mirë për të dëshiruar më shumë gjëra të mira për veten. Vendos për gjithë fëmijët një përmbesa. Për çfarë po lutesh? Po lutem për më normalen, shëndet, mbarësi, ecuri të mbar fëmijëve, kryesisht shëndetin. Gëzuar gjithnjë për gjithë Shqipërinë. Për gjithë. U lutëm për të mirë që na kanë dhënë për këtë ditë të bukur, për ditëlindjen e Imam Aliut, për mirësi, për begati. Kryegjyshi botërori i Bektashinëve ju drejtua besimtarve me urimin që të ndjekin të mirën dhe rigjallërimin shpirtëror. Uroj që të kemi sa më shumë paqe, mirësi, dashuri midis njëri tjetrit, të merrem me veten, me punën, me diturinë, se ato do të shmangin në gjërat e këqija për të vardhë Zoti të pastër siç na ka krijuar. Unë uroj shqiptarëve mbarësi në këto ditë vështira që po kalojmë, vetëm duke u dhëquar në dritën e librave të shenjta, duke kthyer Zotit, ne do arrim qëllimin e kësaj bote të përkohshme. Nga persishtja, Nevruz do të thot ditë e re, që nënkupton rigjallërim me ardhjën e pranverës, ndërsa si pas amvisave, në këtë ditë nuk mungon byreku me një monedh brenda, si dhe sultjashi, si ëmbëlsira tradicionale. Byreku edhe ëmbëlsirë, gurabije. Kjo është me krahina, krahina koloniar që jemi neve gatuajmë byrek me petat pjekur, me pul, edhe therim edhe një pul për gjak, do me thënë është për mirë kjo vë. Sultan Nevruzi ka nisur të festohet në tokat shqiptare, që kurse nisi për hapje bektashizmit në shekullin e 13. Janë zhvilluar këtë të premte homazhe në nderim të mjeshtrit të madh Jorgo Papinçi, i cili u nda nga jeta në moshën 81 vjeçare. Miqë e artist vlerësuan kontributin që ai dha duke shkruar tekstet e mbi 4000 këngëve. Familjar të mjeshtrit të madh Jorgo Papinçi kanë hapur dyert për të pritur të afërm, miq, bashkëpunëtor dhe qytetar për të bërë homazhe në nder të artistit. Në lotë dhimbje, e shoqja Tatiana Papinçi e kujton Jorgon jo vetëm si bashkëshort, por edhe si shok e artist. Ashtu si që ishte i dashur, i hapur, i lirë,
fisnik, ashtu ka qenë dhe në familje, edhe me fëmijët. 5 vjet ai ka qenë i smur. Edhe unë me atë vullnetin tim dhe me besimin që kam tek mjekët, mundova që ta trajtonja dhe ta mbanja në jetë. Të shumtë ishin edhe kolegët e Jorgo Papingjit që erdhën për t'i dhënë lamtumirën e fundit. Ata e kujtojnë Mirsën e Madh si një njeri të jashtëzakonshëm dhe me një kontribut të rëndësishëm në artin shqiptar e veçanërisht në muzikë. Natyrisht, a fjeti edhe pak pa përgatitur, na erdhë keq gjithve. Bile, s'ka si bëhet, sepse duket sikur edhe i fundi më i kanëve, po e ti i fundit, unë da nga ne. Jorgoja nuk ishte njeri i zakonshëm. Ata fjalli shkojnë vetëm Jorgo Papincit. Pra ne edhe Zoti i hapi dyrët e parajs, pikërisht në ditën e poezis për njeri unë e madhë. Përsa do t'jetoj kënga, përsa do t'jetoj poezia, do t'jetoj fjalla, do t'jetoj dhe Jorgo. Që në moshë të re, Jorgo Papingji nisi të merrej me poezi dhe shkrime, ku një pjesë e tyre u kompozua në festivalet më të rëndësishme për të rritur e fëmijë, duke u bërë kështu një nga emrat më përfaqësues të muzikës shqiptare, me mbi 4000 tekste këngësh të shkruara prej tij. Kontributi i artistit ka qenë po aq i madh në debutimin poetik dhe në tekstet e këngëve popullore. U kam shkruar shumë për dashurinë, sepse edhe dashuria është ka më të ndryshme, ka dashuri. Jorgo Papingji u shua mbrëmjen e Saintes në moshën 81 vjeçare si pasojë një sëmundje të rëndë. Rikthehemi edhe një herë te ferma VIP, ku edhe pak minuta na ndajnë nga nisja e këtij reality show dhe të gjithë janë gati për nisjen e garës së madhe. Në studion qendrore ndodhet gazetaria e Vision Plus, Borana Demiri, e cila do të na tregojë më shumë mbi atë se çfarë po ndodh atje. Bora, përshëndetje. Si para qitet atmosferë në studion qëndrore të ferma VIP. Dritat e skenës janë ndezur tashmë dhe në ndajnë vetëm pak minuta për para se më në fund të njihemi me protagonistët e fermës VIP. Kjo është një patent ndërkombëtare që e ka dëshmuar më së miri suksesin e garantuar në më shumë se 50 vende të botës dhe producentja Holta Dulaku e sjell për herë të parë në Shqipëri. Jemi shumë kurioz të njohim se cilët do të jenë ata që kanë hequr dorë nga jeta e zhurmshme e qytetit për të zhvendosur në fshat, aty ku do të duhet të bashkëjetojnë jo vetëm me njëri tjetrin, por edhe me natyrën, kafshët, e do të duhet që gjithashtu të sfidohen mes tyre me punë jo fort të lehtë. Megjithatë mbetet për të parë se si do të jetë e organizuar i gjithë spektakli që mezi po e presim pasi produksioni ka vendosur që të na i mbajë të fshehta shumë detaje. Megjithatë ne dimë deri më tani se kush do të jenë moderatorët e spektaklit. Fioralba Ponari do të jetë krah Bez Kallakut për të transmetuar çdo të hënë dhe të premte Prime-in në orën 9, i cili do të transmetohet në ekranin e Vision Plus dhe gjithashtu audienca, publiku shqiptar do të mundet të ndjekë Fermën VIP 24 orë në 7 ditë të javës në dy kanalet e platformës Tring. E Bora, të falenderoj për këtë lidhje direkte dhe informacione që ndave me ne, pak minuta për para startimit të Ferma VIP, ndërkohë ne do vijojmë te me lajmet. Një video e publikuar në rrjetet sociale nga kryeministri Albin Kurti tregon se ushtarët serb ndodhen fare pranë kufirit me Kosovën. Sipas tij, lëvizjet ushtarake janë më në re në disa zona. Ndërkohë Kurti u shpreh se kjo është një tjetër dëshmi se Serbia kërkon të shkaktojë provokime. Kryeministri Albin Kurti ngriti alarmin dhe publikoi pamjet me dron ku shfaqeshin ushtar dhe automjete të ushtrisë serbe. Kurti deklaroi se ata po lëviznin pranë kufirit të Kosovës dhe sipas tij kjo lidhet me kërcënimet që Vučić bëri vetëm pak ditë më parë. Njësi të specializuara të ushtrisë së Serbisë janë vërejtur vetëm disa metra larg kufirit me Kosovën, në afërsi të fshatit Banjë të Zubin Potokut. Lëvizje të ngjashme janë regjistruar edhe në fshatin Oslar të Bujanovcit, në afërsi të kufirit me Kosovën. Me njëherë pas denoncimit të kryeministrit të Kosovës, reagoi sekretari i shtetit në Ministrinë e Mbrojtjes së Serbisë, i cili ka mohuar kategorikisht deklarimet e Kurtit. Duke përdorur një skem të një pushtimi imagjinar për të krijuar një perde prej tymi, Kurti po dëshiron vazhdimin e keqtrajtimit dhe represionit institucional të serbëve që jetojnë në Kosovë. Gjatorve të pasdites, Kurti tha se ata janë larguar prej kufirit, megjithatë ai bëri të ditur se autoritetet e Kosovës qëndrojnë vigjilent. Gjithçka është nën vëzhgim dhe në
gjendje përgatitore e gatishmërie për çfarë do befasie që mund të ndodhë, në ndërkohë, natyrisht që këto institucione diskutojnë, bashkëbisedojnë, njoftojnë edhe partnerët tonë ndërkombëtar. Sipas kryeministrit, forcat armatosura të Serbisë po kryejnë stërvitje të rregullta në kufi me qëllimin e vetëm për të shkaktuar provokime. Poshtrimet ushtarake nuk mohon 10 metra pe kufirit. Pra ata po vinë atë zonë në sigurisë, shumë afër kufirit, ku praktikisht nuk ka nevojë as për dronës, as për dylbi për të parë me njëri tjetrin. Nëse dëshirojmë normalizim të marrëdhënieve, ushtria rrin kazerma, nuk vjen te kufiri ushtria. Marrëdhëniet mes Kosovës dhe Serbisë janë tensionuar sidomos pas sulmit në Banjsk të Zveçanit ku mbeti i vrarë Eshteri Afrim Bunjaku. E ndërsa serbët kanë shtuar praninë ushtarake në kufi, Shtetet e Bashkuara të Amerikës bënë të qartë se përdorimi i forcës në Kosovë do të ishte i papranueshëm. Ndihmës sekretari i Shtetit James O'Brien tha se në një rast të tillë do të rrezikohej jeta ushtarëve të KFOR-it. Ndihmës sekretari amerikan i Shtetit për Europën dhe Euroazin, James O'Brien, ka paralajmëruar presidentin serb Aleksandar Vučić se përdorimi i forcës ndaj Kosovës është i papranueshëm pasi vënë në rrezik ushtarët e NATO-s. Deklaratat O'Brien i bëri në një konferencë të mbajtur online me gazetarët. Vučić e di mirë se çdo lloj përdorimi i forcës ndaj Kosovës do të ishte i papranueshëm pasi kjo i vënë në rrezik ushtarët e NATO-s që janë atje për të mbrojtur popullatën serbe dhe shqiptare. Çështja kyçe këtu është se palët duhet të reduktojnë tensionet dhe ato që ndërlidhen me ushtrimet e ushtrisë përreth kufirit. Duhet përgjegjësi për sulmin e 24 shtatorit dhe presim që kjo të ndodhë shpejt. Qeveria serbe ka ndërmarrë disa hapa për këtë. Mirpresim lëvizjen e trupave ushtarake, prapa dhe bashkëpunim në hetim, por këto nuk mjaftojnë. O'Brien foli edhe për rregulloren e re të Bankës Qendrore të Kosovës e cila ndalon përdorimin e dinarit serb në vend. Sa i përket vendimit të Bankës Qendrore të Kosovës për dinarin, Lajçak ka ardhur me disa ide specifike. Ne shohim se në veri është shumë e vështirë për njerëzit që ti blejnë gjërat e përditshme. Rregulloria u zbatua në atë mënyrë që e vështirëson jetesën e serbëve. Miqtë e Kosovës po kërkojnë një rishikim të zbatimit që i lejon njerëzit të paguajnë për gjërat e përditshme. Ndihmës sekretari amerikan bëri të qartë se për antarësimin e Kosovës në Këshillin e Europës duhet shënuar progres me themelimin e asociacionit. Shikues të nderuar, këtu kemi përfunduar me lajmet, do ju falenderoj për vëmendjen tuaj, bashkë mirë vafshim.